Përshëndetje, mirëdita dashur miq, mirë se vini në Shqipëria Live. Ju e dini që nga e hëna në të premte jemi së bashku, kam fluturuar, le të themi ditët dhe mbritëm në ditën e fundit të javës, të paktën për ne për transmetimin live. Përshëndetje Elena. Ju përshëndesim të gjithëve, përshëndetje, mirë se vini. Po jemi në fakt dita e fundit e kësaj jave, edhe duke menduar që është ditë fundjavë, base të gjithë ju prisni edhe tema më soft, por në fakt do të flasim sërish për aktualitetin, për ngjarje të rënda, edhe për raste humbje jete njerëzore natyrisht. Do të ndalemi në pjesën e parë tek arrestimi i një 42 vjeçari nga komisariati numër 1 në Tiranë, i cili akuzohet se prej 2 vitesh frytëzonte një vajzë të mbetur 16 vjeçe duke e prezantuar atë dhe si bashkëshorten e tij të katërt. Unë nuk do të ndalem në detajet, se do t'i marrim pas pak të gjitha informacionet nëpërmjet gazetarëve dhe do të kemi mundësi ta diskutojmë me panelin. Edhe pjesa e dytë të dashurmish është e mbushur plot me detaje dhe me shifra, duke llogaritur që shifrat e 2023-shit në lidhje me aksidentet rrugore ku patjetër përfshihen dhe ata individët që ishin të dhëruar, sepse kjo do të jetë edhe pjesa e dytë, kjo do të jetë tematikat që do të trajtojmë, 157 raste, duke krahasuar me vitin 2022, gati 50% më shumë raste incidente rrugore ku patjetër përfshihen dhe individët që kanë konsumuar alkool. Fokusi do të jetë pikërisht tek alkooli, sepse ka patur dy ngjarje të cilat i kanë lidhur dy individë fatkeqësisht kanë humbur jetën pikërisht nën efektin e alkoolit. Më shumë informacione në pjesën e dytë. Në pjesën e tretë ndalemi tek një personazh shumë interesant, ajo është 73 vjeçe dhe pavarësisht numrave të kësaj moshe, mund të sfidoj këdo, madje edhe shumë të rinj. Ajo udhëton pothuajse çdo ditë në autobus dhe gjithmonë mund ta shohësh kështu, me këtë pamje që po shihni edhe ju në këto momente duke lexuar. Është nën Fatimia që do të jetë këtu për të na rrëfyer historinë e saj, një personazh shumë interesant, duke qenë se pasioni i saj për librat, pavarësisht jetesës shumë të vështirë dhe në kushte ekstreme, nuk ka të rreshtur. Ndërkaq në pjesën e radhës do të qëndrojmë po prapë me një histori personale, histori njerëzore të dashur miq. Do të jemi me Linda Kalemi, ajo është një instruktore fitnessi të cilën e kemi patur mundësi ta kemi edhe në studio për diskutime të tjera, por kësaj here do të jetë në fokus pikërisht historia e saj dhe vendimi i veçantë dhe një vendim i cili duhet duart roketur i cili është marr pikërisht të periudhën e fundit. Ajo do të mbikëqyrë dhe do të kujdeset për ish bashortin e saj pas një aksidenti dhe fatkeqësisht ish bashorti i saj, të paktën sipas pretendimeve do ta diskutojmë më vonë me të, është braktisur nga familja. Me sa duket po. Do të kemi mundësi që Linda vetë na e rrëfejë këtë histori dhe në fund bëjmë një diskutim edhe një analist të gjitha ngjarjeve dhe zhvillimeve ku do thoni jo, e ku tjetër përveç se në shtëpinë më të famshme të shqiptarëve. Kemi fjalën për Big Brother VIP që çfarë nuk ka ndodhur. Në vetëm 5 ditë, asnjë javë nuk ka kaluar të dashur. Nuk e di domethënë çfarë nuk ka ndodhur. Qëndroni me ne deri në fund edhe do të keni mundësi të bëheni pjesë edhe këtë diskutimit me panelet që do të kemi të ftuar. Por vazhdojmë dhe fokusohemi pikërisht tek tema që ju prezantova që në fillim. Dervish Hasi, quhet 42 vjeçari, i arrestuar, është me profesion mjek kardiokirurg në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi në Tiranë. Siç thash, akuza ndaj tij, megjithëse do të kemi mundësi të mësojmë pak më konkretisht se cila është akuza zyrtarisht e ngritur nga ana e prokurorisë, i është sekuestruar aparati celular, rezultonte që Hasi kishte tre bashkëshorte, megjithëse natyrisht njëra prej tyre duhet të jetë lishme, dy të tjerat jo, dhe kishte prej 2 vitesh marrëdhënie me këtë 16 vjeçare. Gjithsesi ju prezantoj më një herë me të ftuarit, do të flasim me Gentian Serianin. Përshëndetje, mirë se vjen. Fation Softa, ekspert i sigurisë është me ne, mirë se vini. Do të kemi mundësi të flasim me Roland Islamin, i cili është avokati mbrojtës apo jo i Dervish Hasit, në lidhje të drejtëpërdrejtë Marsi Simo, sociologe. Mirë se vjen Marsi. Dhe Hoxh Hajreddin Dizdari gjithashtu. Mirë se vini. Faleminderit që jeni me ne të gjithë. Dhe Doriana Bezat, gazetare Top Channel, ndodhet në studion tjetër dhe ne në fakt do ta nisim me Dorianën për më shumë detaje konkrete sa i përket këtij arrestimi, që duhet të thënë është bërë shumë i bujshëm veçanërisht në rrjetet sociale, apo jo Dorian? Po, në fakt Riona, por dua ta nis këtë pjesë duke thënë që vërtet ka marrë vëmendje rasti i Hasit, por unë si reportere më shqetëson edhe si grua më shqetëson fakti se po shtohen shumë rastet e të miturave të cilat hynë në një marrëdhënie si ajo e 16 vjeçares me 42 vjeçarin që ikin nga banesa apo kryejnë veprime të cilat rrezikojnë jo vetëm jetën e tyre, por edhe të vjushmërisë së një jete normale kur të rriten, sepse bien pre jo vetëm e abuzimeve seksuale, por edhe e rrjeteve të trafikimit apo edhe të përdorimit të drogës. Në rastin konkret, cila është akuza, Dorina? Në rastin konkret, 42 vjeçari ka pasur një lapsus në fakt në njoftimin që ka bërë për mediat policia e Tiranës. Nuk është frytëzim prostitucioni, është marrëdhënie seksuale me të mitura. Kodi penal në fakt ka ndryshuar, nëse marrëdhëniet seksuale më përpara me një 16 vjeçari që quheshin të ndaluara, tani ligji i lejon nëse ka
pëlqyeshmëri nga 16 vjeçarja, po në rastin konkret, marrëdhënia mes të dyve ka nisur kur vajza ka qenë 14 vjeç, pra ka qenë nën moshën që parashikon kodi penal, e për këtë arsye edhe ka ndodhur arestimi i 42 vjeçarit, ka pasur një kallëzim penal në fakt nga familjarët e të miturës, të cilët kanë qenë në dieni të kësaj marrëdhënie që vjonte prej gati 2 vitesh, por kur e kanë bërë këtë kallëzim prindrit? Prindrit e kanë bërë së fundmi kallëzimin në komisariatin numër 1, i cili ka shqyrtuar rastin dhe ka pritur deri në momentin kur e mitura të shkonte në banesën e Hasit dhe atëre të kryej arrestimi i tij. Pas 2 vjetësh e kanë bërë kallëzimin prindrit. Po e kanë bërë si shumica e familjeve shqiptare që tentojnë që skandalet i mbajnë brenda shtëpisë duke menduar se kjo marrëdhënie do të shkëputej, se vajza do të arsyetonte. Unë kam komunikuar me disa persona gjatë ditës së sotme që më kanë thënë se vajza bëhej agresive nëse nuk e takonte 42 vjeçarin, shprehej se dashuronte, se kishte një marrëdhënie të pranuar edhe nga institucionet fetare në kuptimin e martesës, sepse vlen të theksohet se 42 vjeçari, siç e thatë edhe ju në insertin prezantues, kishte edhe 3 marrëdhënie të tjera me gra që varionin nga mosha 40 deri në 25 vjeç, me vogla ishte 16 vjeçaria, është babai i 7 fëmijëve të mitur, që vinë nga 2 martesat e para të tij. Një sekond, Doriana, 3 gra të cilat jetonin me të, jetojnë me të. Po, vetëm njëra besoj është e lishme nga pikpamja ligjore, se bigamia nuk njihet në Shqipëri. Nga informacionet që unë kam marrë, asnjëra nuk është e lishme, thjesht bashkëjetojnë. A pra po flasim për 3 gra bashkëjetuese nga kështu. E lishme nuk do të thotë që po shkel ligjin. E lishme do të thotë që është darish. Po, kam për celebrim në bashki. Nuk lejohet martohesh me dy njerëz. Por sepse Doriana tha, ndjesë se ndoshta tingëlloj keq. Doriana thotë që nuk ka asnjë grua të lishme. Jo se të lishme për para ligjit të celebruar. Nuk është martuar, nuk është celebruar. Gjendjet civil është beqar akoma. Beqar, eksakt. Po, okay, e thonë kështu shumë më thjesht, okay. Ai është praktikant, jeton në zonën e Alidemit dhe... Praktikant i fesë islame, apo? Po, edhe për praktikantët nuk ka rëndësi martesa në bashki, por për para një hoxhe i cili e një poligamin. Okay, jo për të gjithë besoj, por gjithsesi do kemi mundësi ta analizojmë pak edhe me disdarin këtë element. 16 vjeçaria nuk jetonte apo jetonte me ta? Nuk jetonte me ta, ishte një bashkëtesë në frekuenca të ndryshme, ajo shkonte 2-3 herë në javë aty dhe kohët e fundit kjo vizitat kanë qenë më intensive dhe kjo ka detyruar prindrit të cilët kanë bërë kallëzimin. Nga ana tjetër, vlen të theksohet se gjatë kësaj kohe e mitura frekuentonte një shkollë publike në kryeqytet dhe vijonte jetën si gjithë bashkëmoshatarët e saj, përveç pas diteve që i kalonte si një grua e martuar. Okej, të të pës pak, ka patur disa raportime dhe dua që të mos bëj gabime dhe të jemi sa më të sakt, që policia ka sekuestruar aparatin e ti celular, ku janë gjetur disa video, le themi, jo fort... Video intime. Video intime. Aparatit celularit të arrestuarit është sekuestruar, por nuk është hapur ende, sepse kërkon procedura të caktuara nga ekspertët, është këqyrur telefonit të miturës, ku janë gjetur komunikime, jo materiale filmike, po komunikime me një kontekst... Seksual. Seksual. E qartë, por nuk bëjt fjalë për videot ku ka marrëdhënie seksuale. Komentohen të veprime në këtë chat grup. Pra, ne të pyta se raportimet janë nga më të ndryshmet, nuk e di avokati e shoqë islami reagoj pak, kishtë diçka lidhur me këtë? Mbase të na e sjeroni këtë? Fillimisht, duhet sjeroj diçka njërë, se për hapja botërisht e shpifjeve, e rrenave, e manipulimeve, që janë bëjt shumë mediatike në lidhje me këtë klientin tim sot dhe dhe fishasin janë të atila që cënojnë një nderë dhe një moral të një personit për cili nuk është interesua s'kush. Derim sot që dhe gazetarja që e tha informacionin, edhe informacionin i policisë është i remë dhe i shpifur. Më duke se sjarova që të ka një lapsus. E sjarova, po së është lapsus si të është tjetrit ke shfizu për prostitut, e ta arestosh, pra të kam urdin arestit, më që është arestuar për shfizu. E për shfizu përgjisi gazetarja, më bërgjisi policia. Jo, e bërimir, gazetarja e bërimir që e tha, pra jo, e bërimir, jo e qartësoj një diçka që një shpifje, deri sot, deri në këtë deklarim të kësa gazetarës, kemi një shpifje mediatike që aji po mbahet. Jo, lajmet e Top Channel-it kanë qenë korrekte dhe ne nuk e kemi ngritur si akuzë këtë. Jo, ju si Top Channel, dhe unë më kam ftuar në disa media për të dhënë një deklarim dhe nuk kam pranuar të shkoj në asnjë media ku vetëm shpifet. Unë prandaj pyeta për të gjitha që të jemi korrekte dhe mos të themi gjëra që janë. Pra, në kodin penal, përkundrazi, ka një
Në që është në 120 i kodit penal, që e ndalon shpifjen botërisht dhe e dënon si vepër penale. Të sqarojmë fillimisht të shpifje për dalë më poshtë tek një karakter tjetër, cilin ne duhet mundohemi ta rregullojmë në konceptin e asaj që ka kemi shpifur për këtë, sepse kjo shpifje e rëndë që është bërë, është disa ta herë që i bëhet këtij personi. Pra në kuadrin e këtij personi, këtij mjeku, i cili është gjeni në fushën e vet. Pra do ta themi që ai para 6 muajsh ka bërë operacionin më të mirë ballkanik dhe europian që është bërë në sanatoriumin e Shqipërisë. Kjo nuk është thënë. Dhe vazhdoi dhe shpifët ndaj këtij personi. Po këtu nuk po. Shpifja e dytë. As pak aftësitë e ditë madhe. Jo, nuk ka lidhje, nuk ka lidhje për shpifjen e dytë madhe, sepse për shpifjen e parë që e akuzuan si person të rrezikshëm që prodhonte armë, që bënte e keni këtë, dhe kjo shpifje mediatike ngeli. E shpifën dhe e lidhen edhe me të tjerë. Tam që ka qenë jetuar. S'është i përfshirë, pra jo, nuk është i përfshirë në asgjë pa shpifet. Kjo është akuzë, vetëm ta sqarojmë pak, kjo është akuzë më parë, shme ngritur. Shpifje më parë, jo akuzë, s'është gjithasë janë akuzë, sot kemi akuzë, s'ka akuzë. Ka qenë i dyshuar. Vet, nuk ka akuzë, jo, s'ka qenë as i dyshuar. Fare, jo, shpifje, vetëm shpifje. Ka qenë i vëzhguar nga ana e policisë, ka dhënë deklarime. E vëzhgojnë, ta vëzhgojnë, non stop ta vëzhgojnë, nuk ka lidhje fare, sepse shpifjet e vëzhgojnë. Këtë kemi thënë, nuk kemi thënë është kriminal, kemi thënë që ka qenë i dyshuar. Jo, është thënë, jo, është thënë, është thënë, unë tani nuk thash, pra unë për respektin që kisha për median, pranova të vise, nuk do kisha ardhur fare, do vija vetëm mbasi të sistemoheshin të vërtetat, por erdha të them diçka. Shumë mirë se duke folur ju do tregoni të vërtetën pra. Un po tregoj diçka. Është një shpifje. Dhe kjo shpifje u sistemua nga komisariati policisë nr. 1, të cilët inskenuar. Të cilët e inskenuan, të cilët nga ora 11 që ishte ndaluar personi deri në orën 2 të natës kur më njoftuan mua si avokat, s'kishin akoma një pretendim për të person. Dhe kur e pan se s'kishte jo akuzë, akuzë s'ka akoma, një pretendim, sepse oficeri pretendon mos ka akuzë, por oficeri nuk ngre akuzë, akuzat i ngren organi i akuzës, prokuria. Po, prokuria. S'ka akoma akuzë të ngritur nga prokuria. Thjesht janë këto thashë theme të cilat u bën publike nga një person i papërgjegjshëm në komisariatin nr. 1, i cili do të mbajë përgjegjësi për atë që ka bërë, për papërgjegjshmërinë e tij. Dhe jo ta përfundoj. Jo do të lë të përfundosh, po vetëm Doriana duhet largohet sepse ka për të vazhduar detyrën dhe punën e saj për të raportuar. Vetëm një ndërhyrje të vogël përpara se të iki për avokatin. Le të flasim për patjetër për profesionin e tij, për vlerat e tij si profesionist, por ju besoj jeni prind ose keni një të mitur të afërt dhe mos e normalizojmë kaq shumë marrëdhënien, që ai ka pasur marrëdhënie seksuale me të mitur e pranon vajza e pranon me të mitur të akuzuarit, që le të mos i normalizojmë tjetër pastaj më poshtë. Okej, nëse është një gjë gabim në njoftimin e policisë. Jo gabim, është shpifje edhe kjo tjetër më poshtë pra. Po shpifje dhe kjo tjetër më poshtë, pra që po vim, pra shpifje, mase nuk ka konsumon të martesën. Pardonje me vajzën. Po se ka konsumon, s'ka konsumon në i bashkjetes me vajzën, personin fjallë. Po prita shpjegojmë dhe këtës, edhe kjo shpifje. Po vajza e pranon që ka kryer mardonje me klientin tuaj? Ku e pranon? Pa tjetër që e pranon. Ku e pranon, vajza është pyt, s'ka një orë, është pyt, tani meri deklarime që i qëmë në të pysu e psikolog. Vajza s'ka dhe në akoma deklarime, një orë, para se të viktu studia, ta deklarime vajza. Që janë këto shpifje? Unë mendoj se këto dojmë pjesë e procesit. Pra, sjaroj mjerë fillimisht që po shpife tjerë, se filloj nga këtu, dhe të rifun, dhe rifun vetëm shpife kërë. E lëmë të largohet, Doriana, vetëm për këto të ndërhyra. Okej, pse është, e sjaruam pjesën e partë të njoftimit nga nga e komisariat. Pra, si filloj, si ka fillu gjithë këj inskenim? Si ka fillu gjithë këj inskenim? Êshtë e vërtet, një fakt, që komunikimi mes personin fjallë doktorit dhe vajzës ka pas komunikime në WhatsApp. Dhe këto komunikime normalisht janë filluar vetë nga vajzë duke shprehur marrëdhënie pëlqimi, gjëra të cilat prej 2 vjetësh. Të cilat jo prej 2 vjetësh. Prej sa kohë? Jo prej 2 vjetësh, ka 4 muaj, 3 muaj, jo prej 2 vjetësh, të cilat kanë qenë komunikime, të cilat janë në një komunikim WhatsApp dhe jo grup, chat, grupe, çfarë e bët horror. Pra është bërë horror, jo ju më fali, e bëri media, horror e bëri. E bëri grup chat, porno, e çfarë bëri këto, janë komplet, jo, po prit, i sjarojmë, sepse nëse ne kalojmë këto, që do të dënojmë pastaj? Pra duhet të kalojmë këto njerëz, s'ka farë, që video shka, ku janë videot? Ku janë videot? Jo, ku janë? Pra dhe e sjaruam. Ska video, pra, jo se e sjaruam, ska video. Ka komunikime në WhatsApp që ka shprehur vajza pëlqime për një lidhje serioze me doktorin. Për një lidhje serioze me një person i cili në gjendje civile është beqar. Kur ka shprehur? Në gjendje civile personi është beqar. Ka 4 muaj ka shprehur lidhje që kërkon një lidhje me personin fjalë. Pra vajza i ka kërkuar një lidhje. Po, dhe normalisht ka shkuar dhe kanë diskutuar dhe janë takuar, kanë pirë dhe kafe, gjë e cila nuk ndalohet në Republikën e Shqipërisë. Pra në shtetin ku ne jetojmë, ku ne kemi një shtet ligjor. S'ka shkelje në këto momente. S'ka shkelje fare në këto momente. Dhe
në një moment, babai i vajzës, i cili normalisht ka shprehur shqetësimin, dhe ky shqetësim është shqetësim prindëror, dhe ka gjithë të drejtën e tij të shprehë shqetësimin se më kë shoqërohet vajza dhe pse duhet shoqërohet, ka shprehë interesin që nëse ti do vazhdosh me vajzën time këtë marrëdhënie, duhet të krijosh çelibrimin, bësh çelibrimin. Pra martesë. Mirë po, martesë zyrtare. Mirë po, në Republikën e Shqipërisë, martesa zyrtare me persona 9-18 vjeç nuk është se ndalohet, lejohet, por vetëm me vendim gjykate. Pra, kodi i familjes, kodi i familjes e Republikës së Shqipërisë e ka të sqaruar qartë se si bëhet martesa, celebrimi. Celebrimi i personave 9-18 vjeç, mbi 14 vjeç, 9-18 vjeç. Dhe këto persona e ka situar pikrisht në kodin e familjes që thotë duhet patjetër me autorizim gjykate që të neni 7 i kodit të familjes. Mosha për lidhjen e martesës 18 vjeç. Nën këtë mosh vetëm gjykata mund të vendos lidhjen e martesës. Dhe ai nuk mund të bënte një lidhje martesë. Pra ju arsye madhore. Për arsye madhore. Marsi, ndjes, Marsi do të ndërhyj. Po Marsi. Jo, problemi është që nëse do ta lëmë avokatin të flasë më tepër do shpallim heroin sot. Se nisëm dyshë tani do shpallim hero, kam përshtypjen. Dakord Marsi, po ne nuk mund të ndërpresim askënd, plus edhe nuk mund të gjykojmë. Ndjes. Jo, e kuptoj, sepse nëse jam i padëshuar për fjalën e vërtetën dhe doni gjoni vetëm prralla mediatike, atë flasim të kazanit madh që është ngrit. Po unë nuk besoj që të pshenë do bëhet pjesa ti kazani. Prandaj erë. Se nëse do bëhet pjesa kazani mediatik për të shpif, hajde shpifin. Jo, absolutisht nuk. Unë po flas për nenin 7 kodit familjes dhe nenin 7 kodit personi. Ju lutem, ta bëjmë dinamike. Doktori, avokat, ta bëjmë dinamike. Po, ta bëjmë më shpejt. Flasi po mos foli që po më lëm vetëm mua, unë fal të tishë. Po, Marsi. Avokati ka të drejtë që të japi raportimet e tij, sepse ka dhe në profesion dhe po jep shumë gjyrë emocionale, sepse në momentin që futen pastaj këto pjesë të jo po ishte thjesht 4 muaj, pastaj ishte 3 muaj këtu, më kupton, po presin përfundimin që ai të jetë heroj sepse po bëhet shpife ndaj tij, nëse po bëhet shpife duhet treguar, por duhet shkurtimisht të thuhet për çfarë akuzë bëhet fjalë dhe mos të hedhim tani poshtë që është 16 vjeç, por lejohet, ligji e mundëson këtë. Janë raste shumë specifike që lejohet një martesë e tillë dhe kryesisht janë vetëm në raste kur vajza që është nën moshën për 18 vjeç. Po si do vjen 7 zën poshtë vepër penale tani? Lutem shumë. Poshtë vepër penale, shkosh me një fëmijë që të thuni ju, të moshës 14, deri 18 vjeç, si është, si lejohet martesa, si mund të gjelë 7 zënë ajo? Zotri, 42 vjeçar me një 16 vjeçar me një 14 vjeçar. Dole në anën sociologjike, dëgjoj, sepse për psikologji njerëzore. Ajo sociologe. Po sociologe, po për psikologji njerëzore, lutem shumë, për psikologji njerëzore mos trego se si funksionon psikologjia njerëzore, pasi është një thënie apo postulat njerëzor që dashuria nuk një moshë. Çfarë ka kjo? Çfarë ka kjo? S'ka lidhje kjo me shtetin ligjor ku ne jetojmë. Kushtërret të do thot populli, po ka ikur dhe ajo shpreh. Ju më këtë ta rregullojmë me ligj. Hajde ta rregullojmë me ligj. Marsi ndjes, shumë okay kundërshtimi jot, po që ta përfundonim pak të pjesën ligjore, të lutem, dhe menjëherë dalin të pjesa se dhe ju jeni avokat, po jeni njerëz dhe jeni prind, besoj. Në fakt isha, po mund të na thoni dhe asnjë. Jam dhe prind dhe mund të flas pasi të ndërroj procesin ligjor, mund të flas si prind, mund të flasim dhe në anën sociale, në anën emocionale dhe prandaj mund të jem çik emocional kur flas konceptin e ligjit, pasi unë kam dhe inatin me ligjin. Të lutem. Por tani këtë ligj kemi në Republikën e Shqipërisë. Ju thatë atëherë që ti sqarojmë disa gjëra. Ta përfundojmë pra. Është një shpifje e cila vazhdon në kuadrin e shpifjeve të mëdha që i bëhen subjektit në fjalë. Thoni që nuk vajza ka kryer marrëdhënie seksuale. Është një shpifje, ka kryer apo s'ka kryer marrëdhënie seksuale është mes dy personave, e cila është intime dhe e lejon ligji i Republikës së Shqipërisë të bëjnë çfarë duan ato. Nuk e ndalon ligji, nuk e di këtë. Ju thatë pak më parë. Unë thash që nuk provohet të kenë kryer as marrëdhënie seksuale, por kjo është mes personave, nuk e di. Se Doriana u largua, por e bëri shumë mirë që dërgoi një, le të themi, një informacion të rëndësishëm. Në mesazhet që janë gjetur në celularin e vajzës, përshkruhet akti seksual i kryer, çka vërteton që në fakt ata kanë kryer marrëdhënie seksuale. Se kjo është prova që janë kryer marrëdhënie seksuale? Gjithsesi duhet një. Po s'është kjo prova, më nuk është kjo prova. Shkruan akt, po ka shkruar pra se përderisa janë në tratativ. Avokati e nisi duke thënë avokat që nuk ka shkelje. Tani ka apo s'ka shkelje ligji këtu? Fatkeqësisht ligji penal nuk e parashikon që të ketë një vepër të tillë për shfrytëzim seksual të mitur. Të miturës. Pas shfrytëzimi parashikohet si vepër penale. Pasi po jo kryerja e tortë, shfrytëzimi po. Kryerja seksuale me kryerja pa marrëdhënie. Kryerja e marrëdhënieve seksuale me të mitur. Sepse ka ndryshuar. Pasi kodi penal i 2017-s, ndryshimet e 2017-s e kanë ulur moshën e kësaj vepre penale. Një 40 vjeçar mund të kryej marrëdhënie me një 14 vjeçare nëse ajo pohon që është dakord. Fatkeqësisht, nëse ajo shpreh vullnetin e saj të plot, që e kam bërë me vullnetin tim të plot, këtë vepër. Mbi çfarë moshe? Jo 14. 14 deri në 18 vjeç është vepër penale me pëlqim. 14 deri në 18 nuk është vepër penale. Ta shpjegojmë qartas për. Po pra, prandaj po them. Është qartë, po. Kodi penal përcakton deri në 14 vjeç
quhet abuzim. Abuzim seksual. Mbi 14 vjeç vetëm e dhun. Dhe mbi 14 vjeç nëse nuk ka arritur pjekurinë seksuale. Pra kjo është ajo çfarë përcakton neni 100. Nëse nuk ka arritur pjekurinë seksuale, nëse nuk ka patur cikël menstrual. Kjo është pastaj ekspertiza mjekologjore. Ekspertiza mjekologjore përcakton, do ta përcaktoj pastaj që kemi vajzë. Një vajzë 14 vjeç, e cila ka pjekurë seksuale, mund të bëjë pjekurë seksuale. Nëse ajo e bën në fletin e saj të plot, nuk kemi të bëjmë vepër penale. Pra kjo është fatkeqësi e 2017-s, e ndryshimeve të 2017-s, që është ulur mosha, se ka qenë mbi 16 apo jo? Ka qenë mbi 16. 16, është ulur mosha. Bashkimi Evropian, në direktivat që ka dhënë do ta uli moshën, kërkon ta ulin tani që po bëhet shumë bujë, do ta çojnë 12 vjet. Çfarë do të doj Bashkimi Evropian? Abuzimet seksuale që janë në Shqipëri janë të frikshme, të lutem tani mos. A kemi pastaj një problem social? A kemi një problem që neve si shoqëri duhet të paktën të kemi një reagim drejt? Ju thatë fjalën fatkeqësisht është ulur. Pse e that fatkeqësisht? Fatkeqësisht sepse ne duhet t'japim kësaj grupi, kësaj moshe, duhet t'japim një mbrojtje të posaçme ligjore. Sepse ne po shohim sot që janë kthyer në trend abuzimet me këtë lloj moshe. Në momentin që ne nuk kemi mbrojtje, tjetërsohet vullneti. Po patjetër. Sepse ne shohim sot që nëse ajo ka shkuar me një 42 vjeçar, mund të jenë arsyet ekonomike. Sepse nuk besoj që mund të jetë dashuria në mes një 16 vjeçare dhe 14 vjeçare dhe një 42 vjeçari. Okay. Pra, për t'i dhënë një mbrojtje. Pra, nga pikpamja ligjore nuk ka shkelje. Nga pikpamja ligjore, fatkeqësisht, e them, jo, nuk e. Fatkeqësisht nuk ka shkelje. Okej, okay. Mund të që të sjerojmë pak edhe pjesën njerëzore dhe morale. Doja ta përfundoj duke dal duke dal të gjinë të çështja njerëzore, do dilja në fund të do të kisha. Po, kemi ku avokat. Dhe jo, e kisha shumë mirë, shumë mirë është kolegu, mund të flasi dhe eksperti sigurisë, por çfarë doja të them në Republikën e Shqipërisë faktikisht nuk ka ekspertizë për para se ligjit miratohet nga kuvendit Shqipërisë. Dhe këtu në kam thënë vazhdimisht, në për çdo studi që kam shku. Sepse në momentin që ti vendos një regull ligjor, ne kemi një nen, kodin penal që është neni 4, mos dënimi pa ligjë. Pra askush nuk dënohet pa ligjë. Pra për një vepër penale, cila nuk parashikohet si vepër penale në Republikën e Shqipërisë, nuk mban përgjegjësi penale. Shumë teknike, mos futemi në gjuhë juridike, ku doni të dilni, të lutem? Dua të dal që nëse nuk ka vepër penale, nëse sjellja njerëzore rekomandon dhe pas sjell miratimin e një ligji, se kështu funksionon miratimi i ligjit në Republikën e Shqipërisë. Pra si rezultati sjelljeve njerëzore, ne sjellim dhe e miratojmë me ligj. Nëse sjellja njerëzore, gjendja ku ne jemi, mjedisi, shoqëria, rrethanat e lejojnë një vepër penale, një marrëdhënie, e lejojnë një marrëdhënie të caktuar, ne e normojmë në ligj. Nëse e ndalon, ne quajmë vepër penale. Pra po thoni që dhe ju si jeni dakord që është bërë ky ndryshim? Unë nuk jam dakord që është bërë ky ndryshim, po unë jam pakica në Republikën e Shqipërisë. Okay, shumica ishte ajo që e miratoi. Ama dhe ju thoni që nuk është ndryshim. Nuk është normal. Nuk duhet të jetë kjo lloj moshe, pra. Duhet të jetë mbi 16 siç ishte. Nuk duhet të jetë, duhet të jetë mbi 16. Atë sa tha që parë që është mbi 16 vjeç, por duhet ta dim që për rastin konkret, vajza është mbi 16 vjeç. Okay. Nuk është në 16. Avokat, mos ta bëjmë monopol fjalën, ju lutem. Një koment të lutem zoti Softa dhe kalojmë te zoti Dizdari, po. Atëherë jemi në një moment që analizojmë një ngjarje dhe në këtë ngjarje kemi avokatin mbrojtës që sigurisht është në misionin e tij. Kemi opinionin publik i cili ka marrë një informacion nga media. Kemi familjen e mjekut, po dhe familjen e të asaj dhe gjithë shqiptarët të cilët janë të shqetësuar për një fenomen të kësaj natyre. Ka tre lloj marrëdhënësh. Marrëdhënie të moralshme, të pamoralshme dhe kriminale. Çështja është në tim. Ne nuk e dim që është një marrëdhënie që lejohet ligji, pa rëndësi ka ligji. Se në emër të ligjit ka pasur dhe abuzime. Nuk është çështja në tim. Po, ta mbaroj unë mendimin. Jo, po nuk mund të thuash çështja në tim kur akoma s'ke vendim gjykate, s'është në tim çështja. Është thjesht një pretendim, një polici që mashtron në shtëpi. Po ta japim mendimin e tij. Po në momentin që fillon, quhet e tim apo jo? Sepse ti ke marrë. Jo, duhet një vendim i organit akuzës për regjistrimin, emrin e regjistrave të vepra penale. Duhet një vendim, po s'ka më asfet tim asgjë. Atë do jetë në tim. Është thjesht një. Atë ja ta përfundoj, lutem avokat. Atë do të hetohet. Mund të jetohet. Jo, do të jetohet. Mund të jetohet. Një çështje mund të jetohet. Zoti Softa mund të shprehet si të duket, si të do. Të drejtën e fjalës besoj se e kam. Ekspert, kemo po ekspert sigurisht mund të do të jetohet. Ne nuk kemi palë, se unë nuk jam palë me ty. Unë jam njëri që ka marrë në këtë studio, si vjedhë herë tjetër dhe kam të drejtën analizës time. Dakor. Pra thash kemi tre. Lidhje. Dhe kjo duhet parë, çfarë lidhje është? Lidhje e moralshme, e pamoralshme apo lidhje kriminale? Sepse nuk është rasti i parë i vetëm në këtë botë dhe përreth Shqipërisë që ka ndodhur gjëra të tilla. Kemi rastet që ka qenë që sapo u mbylla lista e zeze
Jeffrey Epstein, mm-hmm. kemi rastin e mjekut në Austri që abuzoi me 109 persona. Qartë. E me radhë, pra ka raste sa natyrë dhe ne nuk mund themi që është kështu apo është kështu, sepse po diskutojmë atë ka një organ. Por ne themi që nëse është një marrëdhënie, po themi midis dy personave, kjo është çështje tjetër. Nëse kjo çështje ka përfshirje të abuzimit të personit me minorenën dhe me raste të tjera që mund ta ketë përdorur, kjo është çështje për tu parë. Kjo është për tu parë, pra nuk mund ta përshtojmë asnjëherë një pjesë të mundshme që mund të ketë atim. Kjo është saktë. Apo jo. Tani këtu je i saktë. Pra nëse ai ka shfrytzuar këtë këtë vajzë, atëherë këtë po të bëj, këtë po të bëj analizë. Kjo është. Ne pastaj themi kjo figurë e këtij personi, sepse un kam pasur mundësi të marr disa materiale apo disa informacione mediatike. Ky personi është apo jo me probleme? Ka probleme ky personi? Cili? Ka pasur hetim, por flasim për mjekun. Po jo, janë shpifet gjitha si e tim. Gjitha, s'ka një... Shpife, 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 se diçka të ngelet. Sepse është një nga mjekët më të mirë të Republikës Shqipërisë dhe gjithë mund të shpifin. Mund t'jesh dhe mjek, mund t'jesh dhe mjek i mjerë dhe nuk të... Nuk po flasin për profesion. E mi kuptoni, tematika është e vështirë dhe për të diskutuar. Një koment të parë, ju lutem. Ju falenderit ju, vetëm them drejtën, unë personalisht në fillim, unë djeva pak i tronditur kur i dëgjova lajmet. Për shkak se lajmet e kanë atë misionin e tyre që t'jenë përgjithsisht të parët, por jo të vërtet. Qëfar ju tronditi, Hoxh? Informacioni që morën në përmjet lajmeve dhe që më goditi më shumë të ishte shfrytëzimi i të miturës për prostitucion. Pra ky ishte lajmi i cili godiste më të shumë ti. Dhe gjithashtu lajmi i videove që ishin quar në grup chat që shfrytëzoheshin edhe këto video për prostitucion. Për pas kur pak më thellë për të analizuar situatën, vetë personalisht mes informacioneve që mora, kuptova që e mitura, siç e përmendin, në rastin që kishte ardhur ajo këtë, si thuash, aktivitet seksual, dhe nëse do të ekzistonte, e kishte bërë me dëshirën e saj. Me sa mbaj mend, kam patur një debat me profesorin tim të së drejtës penale, të së drejtës procedurale penale, ku e kemi diskutuar këtë tezë në vitin 2018, kur kam qenë studenti Universitetit të Drejtësisë dhe i kam thënë që profesor, më duket pak e papranueshme që të jetë kjo mosh e pranimit që një person X të ketë marrëdhënie seksuale në moshën 14 vjeç e sipër. Por që ky është ligji shqiptar, ajo që më vjen. Po për te ligjit pra, juve ju duket e papranueshme që një person 14 vjeçar të vendos vetë me këtë krye marrëdhënie seksuale. Ja, këtu dua të dal. Nëse partneri është majoren në këtë rast. Po, adult, po, i rritur, po. Pa, jo se çfarë gjykojmë ne të moralshme apo jo të moralshme, të drejtë apo jo të drejtë, besoj po të pyesim shqiptarët sot për shumë ligje që janë të njerëzve që duan të bëjnë martesa me gjithë ata gjinia apo që dha ata të jetojnë, besoj si do ishin shumë kundra, kështu që ky diskutim nuk mbaron kurrë. Më vjen keq për personat. Po, është pak ndryshe, Hoxh, personat, po nëse bëhet fjalë për martesë në të njëjtën gjini, gjithsesi janë njerëz të rritur, adult që marrin vendime dhe janë edhe të pjekur, ndërsa të miturit është tjetër kategori komplet. Edhe ajo është çështje morale, pra është një diskutim moral. Kategoria këtu jep të drejtën të miturve, madje ka dhe raste siç e përmendi avokati, ku gjykata përcakton të drejtën, pra përgjegjësinë juridike të personave të cilët mund të jenë nën moshë, por për shkak të situatave të ndryshme ku një vajzë mund të mbetet shtatzan, nuk jepet atyre e drejta që ofte para moshës. Jo vetëm ligji, më falni, po ndërpres, po ligji nuk e ka vetëm shtatzan. Edhe rastet e tjera, jo domosdoshmërisht duhet ngjesh ta zëm për të martuar. Okay, thotë që edhe për rastet e tjera, të cilat i shkon gjykata. Po, Dizdar. Është ka dhe përmenda një nga rastet ku gjykata jep të drejtën, por siç e përmenda, më jep përshtypjen që ky është një gjyq moral, duke qenë që ne nuk kemi asnjë lloj prove, duke qenë që ne nuk kemi asnjë lloj situate gjyqësore, ndiem keq që kjo gjë ka ndodhur kaq shpejt dhe ka marrë kaq shumë zë. Them të drejtën, unë trondita kur më shkruajti gazetari për të marrë pjesë në emisionin, trondita shumë. Dhe e kisha pak të vështirë, po u futa për të marrë informacione dhe kur dola në përfundimin që shumica e gjërave të cilat ishin futur apo ishin vendosur ishin clickbait, pra për të rrequr vëmendjen e njerëzve, më erdhi teje të keq dhe shpresoj që drejtësia të vendosë. Nga ana fetare, zoti Dizdari, a ka shkelje? Pra a ka thyer diçka ose një nga rregulloret ose një nga këshillat e fesë? Nga ana fetare duhet të ketë pranim të vajzës, pranim të këtij personi që do bëhet bashkëshort dhe pranim të atij personi që do bëhet bashkëshorte, dhe gjithashtu nga ana e familjes së vajzës duhet ketë pranim. Dhe gjithashtu vajza duhet të jetë në moshën e, pra të ketë mbushur moshën e pjekurisë. Kjo konsiderohet nga ana fetare
si thua një situatë e volishme që dy persona të krijojnë martesë me njëri tjetrin. Por që kjo nuk ka hapësirë këtu për të diskutuar fetarisht, më shumë se çka hapësirë për t'ia lënë drejtësisë të... E bëra këtë pyetje, zoti Dizdari, sepse është theksuar dhe evidentuar në disa materiale fakti që ishte besimtar. Prandaj e bëra këtë pyetje dhe besoj edhe prandaj ju jeni këtu me ne në këtë moment. Patjetër, po besimi është çështje personale, njeriu e mbar me veten e tij. Ky individ sot është përpara drejtësisë, nëse do ta thoja kështu. Patjetër. Nuk jam, siç e përmendi dhe avokati, nuk është se ka nisur diçka zyrtare për gjykimin apo hetimin e këtij personi. Ta lëm drejtësinë të flasë dhe fitoftë të drejtë. Gjithsesi besimi është një element, sepse flasim për një person që ka tre bashkëtuese në shtëpi dhe këtë ja lejon besimi atij. Këtë ja lejon ligji për jetën e tij private faktikisht. Ja lejon ligji. Po, ligjërisht, nëse s'është martuar, jam shumë dakord. Ja lejon ligji, ai nuk është martuar me asnjërin. Po pra, prandaj po them. Kodi i familjes ka një nenë 16 që cekton bashkëtesën. Dhe ne e kemi normuar që dy persona mund të bashkëtojnë me 3, me 4. Nuk e kemi propozuar vetëm një me një ose një me një. Është lejuar, madje në Republikën e Shqipërisë është lejuar dhe një femër të bashkëtojë me 3 meshkuj. Është lejuar. Marsi kundërshton diçka? Po Marsi? Jo, se avokati konase disa të dhëna kështu të ligjit në një aspekt tjetër që kur ta dëgjojnë ata që janë kështu në fije të perit, të lëshohen, më kupton se në 16 vjeç patenta nuk merret, votimi nuk bëhet, pra ama mund të martohesh, mund të bashkëtohesh me 2-3 persona po edhe pa vullnetin e familjes. Jo. Se për aq kohë sa ka ardhur kallëzimi nga familja, bie që familja nuk ishte dakord. Jo, po edhe këtu deja dal se nuk e përfundua, mas ka kallëzim nga familja. Si s'ka kallëzim? Doriana tha që ka një kallëzim nga familja. Jo, s'ka kallëzim nga familja. Jo, s'ka kallëzim nga familja. Mund të abi dhe mund nëse lejoni duhet t'u sjell dhe në këtë studio s'ka kallëzim nga familja. Madje unë nuk e mora për arsye të hetimit dhe gjykimit. Por ka dhe një deklarat nga babai që edhe ne kemi çuar sot. E kemi çuar të jap deklarime që s'ka kallëzim. Babai vajzës. Është e gjitha një shpifje që e bën komisariati numër 1 për këtë person vazhdimisht dhe pa ndërprerje, sepse ka probleme personi që bën shpifjet personale, s'ka lidhje fare me apo e shpifin këtë person. Babai vajzës është dakord me këtë marrëdhënie? Po normale që është dakord në këtë marrëdhënie, s'ka shans. Po si Doriana se duhet dalim nga çështja. Po s'ka shans që është dakord, babai vajzës e ka dërguar vajzën vetë me makinë deri tek djali, s'është dakord. Deri tek burri. Deri tek se s'është djali. Jo burri, se ka burr. Jo, ai është. Deri tek personi. Ai vetë tek djali vetë tek personi bashkëtuesi, burri. Po ka 7 fëmijë si që nga djali, se është burr. Varet ti kur e quhet ti, varet si e quhet ti. Unë 22 vjeç me 7 fëmijë dhe me 3 gram, fal po burr. Te burri, te plaku, te plaku, te burri shitë ka. Okej, gjithsesi. Kjo është çështje morale, ta quajmë në djala. Po tash tani, okej, Marsi doja të të pyesja këtë që unis nga ana morale, natyrisht u shpjegua aspekti ligjor këtu, nuk ka shkelje ligjore, argumentojnë të dy avokatët. Nga ana morale dhe nga ana psikologjike, të qëndron një marrëdhënie e një 42 vjeçari me një 16 vjeçare? Kjo është e lëmë të pyetje kështu retorike, po aman avokati di që do marri shumë klientë të tjerë me këto gjëra që po bëmë këto lloj mbrojtje. Jo, të lutem, mos merr me avokatin, na jep një shpjegim. Jo, megjithëse merret me avokatin, po ta japun një përgjigje statistike, sa instati kanë nxjerr martesat dhe mbi 60% e martesave në Republikën e Shqipërisë, martesave legjitime formale janë me diferencë moshe mbi 20 vjet. Jo, okay, se kisha te diferenca e moshës. Kjo është pra. 40 vjeçarët në Shqipëri, 80% e 40 vjeçarëve janë martuar me 70 vjeçarë. Ja ta thot Marsi, të lutem, shkurt Marsi. Statistika. Mund të jenë 40-20 avokat. Jo, janë shumica, janë 17, shumica e lidhjeve janë 17-40. Marsi, fjala shumica. Marsi, të lutem, përgjigjo. Diferenca flet diferenca ajo. Asaj pyetjes retorike, s'ka gjë. Jo vetëm se fjala normale është paksa, do thënë normaliteti varet pasaj në çfarë kulture dhe zakoni futemi. Nuk është e shëndetshme. Pse nuk është e shëndetshme? Mendërisht, në aspekti social dhe nga aspekti ku kjo vajzë do të bëhet të grua dhe do të arritë të zhvillohet, sepse që në afat e saj të parë, pra në moshën 14 vjeçare, nuk ka arritur të mbarojë ciklin e saj arsimor, të zhvillimit të saj pikurisë emocionale, psikologjike, që të paktën duhet të shkojë në një moshë 7-10, pra 18 vjeç që e ka menduar ligji, por nga ana sociale dhe psikologjike të paktën 20-25 vjeç. Dhe nëse ka gjëra të tilla të psikës të vajzës. Vajza, fëmijët në këtë moshë, sepse deri në 18 vjeç quhen fëmijë, mundet të manipulohet lehtësisht, mund të mendojë që dashuria ka trajta të tilla. Pikrisht jam dakord me psikologun, por edhe mund të manipulohet. Mund të manipulohet dhe pikrisht për rastin konkret, personi në fjalë, klienti im, nuk ka pasur një bashkëtesë me një shtëpi me atë, ka qenë te shtëpia e babait vet.
bukur. Dhe ai pristet mbaron të shkollën. Mos ta rrëdhë. Është kënaqësi të bisedojmë bashkë avokat, po flasin edhe të tjerë. Shumë sakt. Po. Mos ta rrëdhë këtë, të lutem. Unë e di si nga ana morale zakonore, madje edhe mamat që mësojnë vajzat, po edhe nga ana fetare, nga feja monoteiste, vajzat në momentin që priten të martohen me një burr, nuk shkon në shtëpinë e burrit. Ha, pritet fejesa një herë. Madje dikur na vinte vjera dhe qëndronte me nusën edhe me burrin. Ku sot që nga bër kaq liberal që edhe 16 vjeç të martosh? Po të fejuar janë, nuk kanë gjetë martum. Janë fejuar. Fejuar kanë gjetë, s'kanë gjetë martum. Kush tha që kanë gjetë martum këto? Ai një kodi penal. Fejuar, se një kodi penal fejesë për lidhje kanë gjetë. Fejuar kanë gjetë, s'kanë gjetë martum. Ajo që ke shtëpia pa bajt vetrin te vajza nuk rinte te ky. Edhe në fejes zakonet të tilla zakonisht nuk lejohet që vajza dhe burri i ardhshëm, pra nuse dhe burri i ardhshëm të qëndrojnë bashkë në mënyrë pra që kur s'ka njerëz të tjerë. A të flasim me zakone? A flasim? Po pra në zakon fejuar kanë gjetë, nuk ishte bërë dasmë akoma, do bëhet edhe dasmë, çfarë lidhje ka? Nuk lejohet që të qëndrosh në shtëpi dy persona vetëm, burri dhe gruaja. Jo, këtu zakonet mund të kenë interpretime varet edhe nga zona. Të lutem që ta përfundosh nga pikpamja psikologjike dhe sociologjike, the që mund të manipulohet lehtësisht. Duke qenë kjo moshka që e vogël. Sigurisht që po, sigurisht që po. Dhe si vërtetohet Marsi nëse ka patur manipulim? A rindot një psikolog apo një ekspert ta vërtetojë që ka patur manipulim? Po, me anë të metodave të saj, për një periudhë unë them nuk i duhet shumë që mundet ta vërtetoj këtë gjë, sepse në hapat e para jo përsëri do arrit të këmbgulin në versionin e vet, por më pas mundet të dorëzohet ose mundet të arrit të rgërmojë edhe psikologu që diçka nuk shkon në këtë marrëdhënie ose që ta bëj atë të ndërgjegjësohet për një marrëdhënie jo të shëndetshme. Okej, Marsi, qëndrojmë këtu avokat, shkurtimisht, nëse vërtetohet që ka patur manipulim, ka shkelje ligji? Patjetër. Nëse kemi të provuar në një moment nga ekspert që kemi të bëjmë me manipulim, patjetër që kemi të bëjmë me abuzim seksual. Po nëse vërtetohet që ka patur materiale intime me vajzën 14 apo 16 vjeçare të shpërndara në një chat, pra ku ka dhe individ të tjerë, ka shkelje? Nëse është me vullnetin e saj dhe bëhet fjalë për një grupim të caktuar, për një edhe pse brenda familjes, në thonjë za, prapë nuk kemi të bëjmë plotësojnë elementët e veprës penale. As këtu nuk ka shkelje. As këtu nuk ka shkelje ligjore. Okej. Okay. Në këtë rast. Mund t'ju pyesim avokat lidhur me diçka tjetër që është raportuar në media që të mos bëjmë edhe mbase pasaksira që në 2019-ën Dervish Hasit, pra klienti tuaj, është vënë një sasi tritoli. Është vërtet ky rast apo jo? Po makinës i është vënë një tritol tek xhamia. Në makinë. Sepse po ja të tregoj edhe çka ku pse doni. Jo, thjesht për ta konfirmuar. Për ta konfirmuar sepse nga shpifjet që u bën për këtë, grupet strukturuara kriminale në Republikën e Shqipërisë, cilat sot nuk janë akoma nuk është përfunduar çështja. Nuk është. U shpif pra, u shpif nga policia, nga e njëjta strukturë shpifje. Po pse ka shpifje ndaj sepse të jesh sot në tregun e mjekësisë shqiptare duke pasur mundësin që ti t'jesh një nga mjekët më të mirë në Europë, ose duhet t'i kesh në Gjermani, si që ka një gjithë mjekët, ose këtu do të përbalesh me tila presione të shtetit, policisë. Pra ja kanë bërë kolegët. Ja kanë bërë kolegët, konkurentët, pra, unë po flasë që u shpif në këti personi, fillimisht, atë njëri është njëti person për cilin u kryu, ore, ditë që kjo shpifje, shqyqyrë që e mbajti menje në i babaj vajzës, po mund të krymë të dhe në i vrasje, në i gjokë shumë, si ma prostituoj vajzën këj, kur s'ka ndohë, pra, shpifjen... Pra, pasajat mund ishtë të rënda, thë. Pra, pasë mund shumë të rënda për familjën e këtit. Pra, që fa ndodhi? U shpif që këj kishte shitur armë, imagino, doktori kishte shitur armë, grupëve strukturur e kriminali që këj krye vrasje. Mirë, pra, të vrarët, shkuan... Qartë. Ti ti plasim makinë, pra. Jo qartë, ndigeli, nuk është detuar akoma, s'kemi akoma një person për gjëje skuqe. S'kemi akuzuar, pra nuk kemi një fajtor për atë ngjarje. Po, pra, që është shpifje. Po, është saktë që është vendosur pra. Po, që është shpifje, jo, po tritoli po ju sepse për shkak një shpifje vjen një problem. Është konkurenca. Pra janë konkurrent apo janë unë mendoj që janë sot kazani i madh mediatik i Republikës së Shqipërisë. Që këto që shpifjet e disa personave ta përgjigjen pa vërtetu. Juaj nuk është as politikan që tishte përfshirë në vorbun jo, e kazanit mediatik se kazani mediatik, kazani mediatik, si është kazani mediatik? Ti mos harro, ha, se para pak vitesh, 5 vitesh, një kazan mediatik pretenduan që tre veta kishin vënë tritol këto vite ndeshja me Izraelin dhe i kanë dalë të pafajshëm dhe s'foli kërkush për pafajsinë atyre, ndërkohë që u fol 4 më grijesh. Tani, okay, avokat. Për pafajsinë. A mund të pyes një gjë, të lutem, si prind? Ju jeni prind apo jo, më sa di? Po, si prind, ju lutem. Nuk e di keni vajza apo djalë, nuk duhet detajeve. Kam vajza dhe djalë. Ti keni me jetë. Në qo se vajza juaj 16 vjeç do lidhej me një burr 42 vjeç? Nuk do lidhej. Nuk do lidhej? Pse nuk do lidhej? Sepse nuk mendoj që ajo do ketë një jetë të rregullt, normale për atë, por nëse ajo pëlqen vetë lidhet. Ju do ishit dakord? S'do ishte dakord.
S'do ishit dakord. S'do ishit dakord. Po nuk do e dhunoja vajza. Nuk thash që ta dhunoni, të largë qoftë. Po ju s'do ishit dakord ama. Jo, unë s'do ishit dakord. Pse s'do ishit dakord? Sepse nuk mendoj që vajza ime duhet të kryej martesë përpara moshës 18 vjeç të marrë shkollën e mesme, të marrë të marrë të lartën dua unë. Unë dua që fëmijët të marrë të lartë kur të kryej martesë. Shumë faleminderit për përgjigjen. Të dua. Kishit diçka zoti Softa e patë që reaguat? E pashë reaguat. Ndroi pozicionin nga avokati mbrojtës. Po patjetër shprint. Dhe fitoj prindi. Normale. Dhe kam përshtypje në gjithë reagimet tona fiton prindi. Nëse për rastin tim. Jo ligji. Nëse për rastin tim. Jo, nëse për rastin dhe për ligjin. Keni pafund, kam qenë në disa emisione televizive, ta mbaroj edhe këtë. Po. Kur u propozua ndryshimi i ligjit për ta hequr nenin 101 i kodit penal i Republikës së Shqipërisë me ndryshimet e 2021-shit, ndodhi një ndryshim tjetër shumë absurd. Dhe kam qenë pjesë e grupit madje që kam bërë dhe oponents që nuk kemi ne pse ta heqim nga kodi penal marrëdhënien seksuale me të mitura të moshës 14 deri në të moshën 18 vjeç, sepse Qart. Kjo do të lejonte më pastaj situata të cilat do të kishin probleme për një jetesë shëndetshme familjare, për familjet shëndetshme rrugë. Kent, kishe diçka për në fund se duhet ta mbyllim, kemi tek kaluar. Jo, më pëlqeu kjo e fundit, një lloj reflektimi i avokatit. Ne patjetër që jemi në rolin për të mbrojtur atë që duhet të mbrojmë, por ndonjëherë ne duhet me të miturit, ne fëmijët janë të parët që duhen mbrojtur. Ne duhet të flasim edhe për mbrojtjen e atyre të cilëve janë në moshë delikate. Dhe të qenurit një vajzë 15 vjeçare, 16 vjeçare dhe që të shkojë deri në këtë lloj pike. Unë them që ka disa probleme sot shoqëria, prindërimi. Pra nëse ai avokati thotë që unë jam i bindur që vajza ime nuk e bën këtë gjë, do të thotë që ka besim te prindërimi i tij. Po, normale. Dhe unë do doja dhe të bëja një thirrje të madhe prindërve shqiptar të luajnë rolin e tyre kryesor me fëmijët, të bëjnë prindërimin e fëmijëve të tyre, sepse nuk është policia dhe nuk është shoqëria që duhet edukojë. Por të mbështetur dhe nga ligji avokat, sepse nëse dhe ligji nuk i mbështet, ndryshimin e ligjit të thashë pre fillimi që ne kemi nevojë të bëjmë një ndryshim të kodit penal. Shumë faleminderit që ishit në studio zoti Tizdari, shumë faleminderit për ndërhyrjen tuaj. Marsi faleminderit. Ne shkëputemi, padyshim do të kemi mundësi të tjera për ta diskutuar këtë çështje. Shkëputemi, kthehemi pas pak.